Zhvillimi i turizmit duke i si një ëndër që u bë realitet për banorët që jetoni në qytetin historik të Gjirokastrës. Pas renovimit të qendrës së qytetit ku ndodhen 200 deri 300 shtëpi të vjetra tradicionale, në shpatet poshtë kalasës shekullit të 13, shumë banorë i kthyen pronat e tyre në Bujtina. Ata shpresonin të mirëprisnin turist për të shijuar bukuritë arkitektonike të qytetit, punimet me dorë dhe kuzhinën e shishme. Më 2019 në qendër të qytetit ofroheshin 700 shtretër për vizitor. Në atë kohë ishte pothuajse e pamjaftueshme për 120.000 turistët që vizituan qytetin më 2019. Shumica vinin nga vende të huaja si Italia, Polonia, Franca dhe Spanja. Kishte edhe pak vizitor nga Shëbaja, Kanadaja dhe Australia. Por pandemia e koronavirusit që filloi vitin e shkuar ndërpreu zhvillimin e kësaj industrie. Për gjatë viteve, nga 2016 dhe deri në 2019, vetë pazari ka pasur një interes dhe nga investimet e qeverisë edhe të organizatave të huaja për rehabilitim të territorit të tij. Dhe mund të themi që bumi ka arritur në 2019, ku neve kemi pasur shifra të vërtetuara prej 120.000 vizitorësh, kryesisht këta në përqindjen të madhe të huaj. Pazari vjetër tani është boshatisur, sikur edhe kalaja që ndodhet në krye të qytetit. Të njëjtin fat ka psuar edhe Muzeu i Arteve dhe i periudhës së luftës së ftohtë, që ruan kujtimet të Shqipërisë së drejtuar nga diktatori komunist Enver Hoxha deri më 1991. Dyqanet janë të mbushura me suvenire, bluza, pundore, perde, shilima dhe veshje tradicionale. Bizneset lokale mundohen të promovojnë zonën në internet, ndërsa bizneset e vogla janë më të goditurat. Pastaj botërisht dihet që pandemia e stopoi lëvizshmërinë, qarkullimin turistik të individëve. Dhe kjo ndikoi vërtet shumë të paktën për këtë 3 mujor, nga marsi deri në qershor ka pasur një ndikim shumë të madh, pothuajse shumë biznese pezulluan aktivitetin e tyre. Hysen Kodra është pronari i dy bujtinave në qytetin historik që mbrohet nga UNESCO. Ne deri në vitin 2019 kemi qenë pothuajse shumë mirë, ishim pothuajse në ngritje. Dhe në 2020 që do kishim shumë para rezervime, domethënë për 2020, dhe filluan anullon të gjitha. Dhe në fundi nga qeshori, koriku, pastaj filluan punonin me shqiptarë, nuk punonin me të huaj. Manjola Bici ka një dyqan të vogël në pazarin e vjetër, ku shet çajra të ndryshëm dhe bim lokale. Ajo ka një rënje të shitjeve për 60%. Turistët lokal që vizitojnë Gjirokastrën nuk kanë ndikim të njëjtë në ekonominë e qytetit. Të varur tek vizitorët lokal, zonja Bici dhe fëmijët e saj përpiqen të përshtaten, ndërsa qeverisë i bëjnë thirrje për ndihmë duke ulur taksat. Shpresojmë që me vaksinimin të fillojnë lëvizjet dhe të vinë turistë, por gjithashtu edhe turistin vendas, ne po mundohemi të përshtatim biznesin. Unë konkretisht kam përshtatur biznesin tim produktet për turistët vendas dhe shpresoj që ky vit jetë pak më i mirë se 2020. Me shpresat e mbështetura në vaksinimin që ende është në fazë të hershme, zyrtarët shpresojnë që projektet e riparimit së shpejti të fillojnë të paguajnë dividend, me turistë të rinë që kthehen pas pandemisë.